Kina ka prezentuar planin e saj të paqes për Ukrainën, dy dit pas takimit me skreut të diplomacisë kineze dhe presidentit rus në Moskë dhe ditën e përvjetorit të nisjes së agresionit rus. Plani me 12 pika që është publikuar nga zëdhënësi Ministrisë së Jashtme Kineze, reflekton ambiguitetin që Pekini ka mbajtur mbi çështjen e luftës që nga nisja e saj. Ajo mbështet suverenitetin e Ukrainës, por i konsideron legjitime shqetësimet e Rusisë për sigurinë dhe në asnjë pikë nuk flet për agresorin dhe të dhunuarin. Kina bën thirrje për armë pushim dhe u kërkon palëve të ulen në negociata. Gjithashtu ajo paralajmëron kundër përdorimit të armëve bërthamore. Vet Ukraina e konsideron lëvizjen e Kinës pozitive, por vonë në dyshim neutralitetin e saj. Kina duhet të bëjë gjithçka që ka në pushtetin e saj për të ndalur luftën, rivendosur paqen dhe për t'i bërë thirrje Rusisë të tërheqë trupat. Nëse është neutrale, atëherë Kina duhet të flasë me të dyja palët. Aktualisht ajo po flet vetëm me Rusinë dhe jo me Ukrainën. Plani kinez bën thirrje për garantimin e stabilitetit të zinxhirëve të furnizimit, si dhe për garantimin e eksporteve të grurit. Pekini gjithashtu mbështet dërgimin e ndihmave të refugjatët dhe asistimin për rindërtimin e Ukrainës.